Opozita dhe Alianca për mbrojtjen e teatrit kanë zhvilluar protestën e 30 para bashkisë së Tiranës. Bashkia e Tiranës u rrethua nga forca të shumta të efektiveve, ndërsa nuk munguan edhe mjete zjarrfikse. Në protestën e zhvilluar para bashkisë, protestuesit shpalosën dhe njëherë kërkesat e tyre, duke nisur që nga largimi kryebashkiaku Velia e kryeministit Rama lirimin e Berishës, ndërsa denoncuan dhe njëherë arrestimin në mënyrë të padrejtë të Ilir Metës, ish presidenti i Shqipërisë. Në këtë protest, u mbajtën fjalime nga eksponentët kryesor të Partisë Demokratike, Partisë së Lirisë dhe Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Një hajdut që sot mbrohet pa kushte nga kolegët e tij në SPAK, nga kolegu i tij, krye kolegu i tij Altin Dumani. Ilir Metës s'ka pasur asnjë vendim. Madje edhe një ligj për të cilin ai gjoja akuzohet nga një horë si dumdumani që belbëzon edhe para medjave dhe që s'ka të ndenjur ati dal para popullit. Edhe atë e ka propozuar, e ka mbrojtur dhe e ka votuar Edi Rama. Pas ke i parë gjë akoma, pas e disa ditë më parë të dhënët zyrtarët vetë, stafit ngusht, ekipit të rëmë velis, të velie betonit, të ndërmarës më të e të betonizimit Tiranës, ka zyrtarizuar se këtë vit në 9 muajt e parë janë dhënë 2.3 herë më shumë leje ndërtimi dhe metra katror ndërtimi se sa viti i kaluar. Metra katror, miliona metra katror që ne do i shohim gjatë javëve dhe muajve të vijim të mbin në sheshet e Tiranës, në hapësirat publike të Tiranës, në autonomishtë të Tiranës dhe në ato parë që kishë mbetur. Këto janë gjërat që duhet të merret drejtësia. Prej orës 11 deri në mbyllje të protestës, pati bllokim të përkohshëm të qarkullimit të mjeteve në bulevardin kryesor pranë Bashkisë së Tiranës.